Dhe me ekspert e ekonomie, në përmjet komunikimit në Skype, kam zonjën Elona Shehu, pedagoge në Universitetin Mesdhetar. Zonja Shehu, mirë dita nga Report Televizion. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Pashtu dhe zoti Zef Preçi, ekspert e ekonomie, zë Preçi, mirë dita. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit që jemi së bashku për diskutuar në fakt lidhje me një problematik të çdo familje shqiptare dhe të çdo biznesi shqiptar. Zonja Shehu, tani sim së bashku. Cilët janë faktorët, çfarë ka ndikuar në rritjen e madhe të çmimeve dhe çfarë do thotë kjo për familjet, individet apo edhe për bizneset? Atëherë kjo është një krizë çmimesh që tashmë rritjes së çmimeve dhe lëndëve të para që është parashikuar disi jo vetëm nga të gjitha që hartojnë politikat në monetare apo fiskale në Shqipëri, por edhe në mbar globin. Pra po përballemi me një rritje çmimesh që nuk kërkon vëmendje specifike vetëm në atë politikë monetare se çfarë duhet bërë ne për ta frenuar rritjen e çmimeve. Janë çmime që rriten dhe vijnë si pasojë e faktorëve të prodhimit, si pasojë e çmimeve të importuara. Dhe për këtë nevojitet një politikë shumë e kujdesshme fiskale që duhet të mbështesë ato sektorë që preken drejt për drejt nga rritja e çmimeve të para. Si që është rritja e çmimit të gazit apo benzina, si që është rritja e çmimit të energjisë elektrike. Si ndikon kjo, zonja Shehu, le të themi drejt për drejt në familjet shqiptare apo dhe tek bizneset? Pra rritja e çmimeve dhe situata që kemi momentalisht. Të cili prej nesh ndjen në buxhetin e tij që rritja e çmimeve sa vjen edhe e pakson gjithnjë tepër vlerën që ka paraja, pra ne me të njëjtat para blejmë më pak mallra dhe shërbime, por as kosa nuk kemi edhe nuk reflektojmë në rritje të pagave apo të pensioneve për të rritur disi nivelin e jetesës. Tuptoj. Zoti Preçi, çfarë po ndodh? Cilët janë faktorët? Ajo që kemi një orë është vetëm rritje e çmimeve, duket sikur nuk po ndalet. Përveç atyre që përmeni kolegja, janë një numër zhvillime që nuk mund të ignorohen. Mendoj që për tek tregu i brendshëm, problemet që lidhen me kërkesë të ofertën, do thotë që edhe sikur kërkesat ketë ndenjur në vend, kemi një paksim të ofertës me produktet e vendit, kryesisht perimet e disa artikujt tjerë. Në të njëjtën kohë, disa politika publike të shpallura nga qeveria. Po? Vetë presim pak qaste që të kemi komunikimin me zotin Preçi, një shkputi shumë vogël, diskutojmë për çmimet, pra po edhe inflacionin, por duhet theksuar edhe faktin për se gjitha këto rritje çmime, inflacionin mbi 3% që parashikohet jetë gjatë këtij viti, do të thotë se shtrëngtohet edhe jetesa. Patjetër edhe nga ekspertët pakën në bisedën që kemi pasur deri më tani, është bërë mendje se kjo do të thotë shumë, qoftë për familjet, qoftë edhe për bizneset, sepse qytetarët dhe familjet me të njëjtat paga, nuk është se ka në një rritje ndjeshme të pagave, të paktën në pjesën më të madhe të sektorëve, me të njëjtat paga do të thotë që do të blen më pak produkte ose të blen produktet më shtrenjtë rrjedhimisht edhe më pak. Zoti Preçi, besoj jemi okay në këto momente, mund vjoni, lutem. Kolegja. Po, edhe një lutem se patëm një shkëputje shumë të vogël. Pra, si shpërmendja dhe kolegja, dhe në ndajtje në pikpamje që harmonizimi i më i mirë i politikave monetare me ato fiskale dhe fokusimi i politikave publike në aspektet fiskale, pra, po ta marrim më konkretisht të karburantët bi fjala, ka nevojë, si pas mendimit tim, për një analizë të taksave që paguhen për të parë, për t'i krahasuar me vendet e rajonit dhe për të heqë dorë nga ajo që duket ka krijuar një pozitë komode për qeverinë, sepse praktikisht rritja e çmimit që në rritjen e të ardhmeve buxhetore pa bërë asgjë, por që varfron një pjesë mirë të popullsisë, ashtu sigurisht edhe politika të tjera që lidhen me përmirësimin e transportit publik apo studimin edhe vënje rrugën e zgjidhjes problemeve për rrugët alternative të transportit, si që është transporti hekurudhor, lumor, detar e tjerë, meritojnë vëmendje dhe të mos jemi thjesht në pozitën që me që është ekonomi tregu, këto janë qëfar frunë jashtë, bje brënda dhe ne s'kemi qëfar bëjmë. Zdo përshë, qëfar do të thotë inflacionit 3% për qytetarë dhe për masën e gjerë që ndoshtë në fakt nuk e kuptojnë do të shumë edhe me të drejtë?
Në qoftë se me pagën mujore të një punëtori mesatar që merret si referencë, se paga mesatare është diku te 500 sa mijë lekë të vjetra, mund sigur mund blieshin po them un 5 tas me sheqer para një viti, sot blien 5 tas, po me 3% më pak, do thot me 3 kg më pak, nëse thesi do të ishte 100 kg. Pra, si që përmendja dhe kolegja, do thot që blien më pak madra dhe shërbime nga qytetarët, qytetarët orientohen drejt atyre produkteve që kanë çmim më të lirë, do thot fillon të afektohet cilësia, hiqen nga menyja e shpenzimeve të familjes, shpenzime kulturore, udhëtime e tjerë, dhe në njëjtën kohë krijohet një tkurrje sa i takon konsumit, sidomos në shtresat dhe grupet në nevojë, pra ato që janë me të ardhura në kufit e varfërisë. Zonjër Shell, inflacioni e 3%, që paga shumë, dje ka thënë guvernatori Bankës Shqipërisë mund mbetet gjithë këti viti, le temi në këtë nivel. Çfarë do të thotë konkretisht ky shpjegim që bëri zoti Preçi, apo ju keni një optik tjetër? Jo, vetëm në të njëjtën linjë, vetëm do doja ta shija në atë aspektin që në çdo situatë ka të humbur dhe të fituar, pra ka nga ata që përfitojnë nga inflacioni duke shlyer kostet e kredisë më lirë apo me para të zhvlerësuar, ka dhe nga ata që janë të humbur apo parat e tyre vlen më pak për të konsumuar produkte dhe shërbime në një nivel më të ulët. Do të ishte shumë mirë nëse inflacioni do të ishte nxitur nga rritja e kërkesës për të konsumuar produkte dhe shërbime. Edhe se kur ishte 5 apo 6% larg objektivit bankës qendrore. Por në situatë flasim për një inflacion i cili nuk është shkaktuar nga kërkesa, por nga oferta, nga trendimi i faktorëve të prodhimit dhe nga kapaciteti i kufizuar që kanë për të prodhuar dhe për të ofruar mira dhe shërbime bizneset në këtë rast. Kështu që flasim për një inflacion i cili nuk pritet të ketë efekte afatshkurtra, por aq kohë sa kemi një prapavi efekte që vijnë nga shtrëngimi i faktorëve të prodhimit. Për mendimin tim do jetë një periudhë afatmesme e cila do të shkaktojë një cikël rritje çmimesh në të gjithë ekonominë. Tuptoj. Cilat janë masat që duhen marrë sipas jush në mënyrë që t'u vjetë qytetarëve në ndihmë sa më shumë të jetë mundur? Po përveç parashikimit që ka bërë Banka Qendrore për të shtrënguar disi politikën monetare, për të shtrenjtuar disi paranë që është një qarkullim, apo kreditimin e ekonomisë me një kosto më të lartë, në mënyrë që në përmjet kufizimit të paranës të mund të rrisi vlerën e saj, por që për mendimin tim do duhen politika fiskale më efektive, apo më të përqendruar në kuadër të reduktimit të çmimeve apo të mbajtjes së një standardi çmimesh të paktën në ato sektorë që konsiderohen të rëndësishëm për aq kohë që flasim për një ekonomi ku konsumi bazi ushqimeve apo i pijeve jo alkoolike zën një peshë relativisht lart në prodhimin kombëtar. Kështu që flasim për një ekonomi të grisht jo vetëm në aspektin e bizneseve që operojnë, por edhe të konsumatorit të saj, i cili duhet mbështetur në këtë rast nëpërmjet politikave fiskale nxitëse apo kompleksë. Të kuptoj. Zotë Preçi, si mund të vihet në ndihmë konsumatorëve dhe familjarëve mbi të gjitha në këtë situatë sipas jush? Përveç rekomendimeve që përmendni kolegja që ndaj të njëjtën pikpamje në kushtet e krijuara, mendoj se është rëndësishme që qeveria të rishikoj politikat e saj fiskale me synimin që natyrshëm të mund të mbështeten sidomos stresat nevojë. Për shembull, nëse është një taks për të imponuar, si është taksa indeksimit, mund të shtyhet në kohë ose mund të hiqet ndonjë taks për shembull te karburantët. Në të njëjtën kohë, në sektorët e tjerë mund të shifen edhe inkurajimi i zbatimit lishmërisë, do thotë që të pengohet spekulimi dhe ku kanë rol edhe tatimet, po kështu dhe rregullatorët e tregut, sepse në situata krizash dhe inflacioni është pavarësisht nivelit është krizë, është tregus krize, kuptohet që roli rregullatorëve rritet dhe duhet synuar që të mbrohen konsumatorët edhe natyrshëm, sidomos stresat që janë më në nevojë. Do thotë që qeveria të jetë kujdesshme për çdo qindark të taksave që shpenzon apo të borxheve që merr, të synojë që t'i adresoj drejt investimeve që çelin vende të reja puna dhe mundsojnë majtën punë punëtorëve ekzistues, dhe natyrshëm ekonomia të përshtatet me situatën e krijuar duke nxitur apo duke
futur, si thuash, nxitës sa caktuar në posaçërisht në prodhimin vendas. Zotë Preshe, diçka do të pyes, a ishte Shqipëria edhe i më përgatitur për këtë situatë? A mund të frenojë kjo rritje e çmimeve, duke bërë pazar, le të themi ndoshta edhe në përditshmëri, produktet e shportës janë rritur shumë deri në 50 lekë. Për shembull, ka tranguj apo kastravec kilogrami para disa ditësh ishte deri në 350 lekë. Litri naftës po shkon gati 200 lekë. Nuk mund thuash që ekonomia mund të përgatitet. Ajo që mund të thuhet është që politikat synojnë të amortizojnë goditjet e inflacionit ndaj shtresave dhe grupeve të caktuara apo sektorëve të caktuar, si këto që po diskutojmë. Në të njëjtën kohë, mendoj se është e rëndësishme që të evitohet trajtimi skolaresk që jemi në ekonomi tregu, këto gjëra ndodhin, këto ndodhin për qeveritë, prandaj janë përndryshe nëse është në rënje të lirë, nuk ka nevoja as për vetë qeverinë. Kështu që në këtë kuptim, pa marë përsi për një rritje të rolit të shtetit në ekonomi, por duke përdor ato mekanizma të njohura, dhe kolegja e përmendje dhe unë e përsis që harmonizimi i politikave monetare me ato fiskale, një vëmendje e shtuar në politikave fiskale në këtë moment, mund të kontribuoj minimizimit të efekteve që inflacioni do të bëjë punën e vetë. Në fund fundit, inflacioni në kushtet kur vjen si që ka ardhur, është baras me rritet varfërisë, të lëmë polarizimit social, edhe një kostisht sfidat të reja që e presin ekonominë dhe shoqërinë e sot me shqiptarët. Zonja Sheu, mund të parandaloj, le të themi kjo situatë, mund të frenojnë kuptimi rritja të shmime, apo është e vështirë? Të paktën për produktet ushqimore, unë nuk e shoh problematike për aq kohë sa ka mira dhe masa zëvendësues. Pra nuk do të konsumoj triangullin, do blej domate ose do blej zëvendësues të afërt që plotësojnë deri në tokë. Por rritja e çmimit karburanteve, rritja e çmimit të energjisë elektrike, që do japë efekte zyrtare në të gjithë ekonominë, duke qenë se janë produkte bazë dhe të përdorimit përgjithshëm dhe që ndikojnë patjetër në të gjitha ato kompani që përdorin naftën, gazin, apo lëndë të tjera djekse që përdorin energjinë elektrike për të prodhuar, këtu do duhet shikoheshin me prioritet mbështetje nga ana e qeverisë. Do duhet të produktet ushqimore, ndoshta reduktimi të VSH-s, do të ishte një nisëm shumë e mirë, për të ndikuar njësi dhe fleksimin e biznesa për ka kosto të shtuara dhe rritja e çmimeve, por edhe në kuptimin e çmimit, nëse transmetita apo e ti do të ishte i drejtë për këtë. Për mua politika duhet të orientohen tek ato produkte dhe shërbime që janë bazë për prodhimin e ekonomisë, ndërsa për produktet e tjera të sportës do duhet mbështeten nëpërmjet lehtësirave fiskale apo nëpërmjet subvencionimit disi për sa i përket sektorit bujqësor. Pra ky është mendimi im për të dhënë efekte drejtë për drejta, sepse nëse kemi të mira që zëvendësohen lehtësisht dhe për periudha pas shkurtra, është pra ky rritje e çmimesh. Nuk është se e konsideroj është problematike se sa rapi kur rritet çmimi i karburantit apo energjisë elektrike. Banka Qendrore, Banka e Shqipërisë, a duhet të ndryhë dhe si mund të ndryhë në këtë situatë, zonja Sheu? Unë e përmenda e pak më parë që ma është parashikuar të merret është shtrëngimi i politikës monetare, pra për të mundur që inflacioni kthehet në objektiv, por që të mos mbetemi vetëm te fimi i inflacionit të objektiv, apo ruajtja e atyre parametrave në politikat monetare të përcaktuara tashmë, do duhet të kthehemi në politika konkrete për të zgjidhur situatën. Do duhet ulen aktorë të ndryshëm të politikave, siç është ajo kapitales monetare dhe bizneset, për të diskutuar për një paketë që mbështet këtë biznes, pra mos shtrenjohet kredia, por të rishikohen kushtet dhe termat e marrjes së saj në kuadër të krizave të pritshme të rritjes çmimit. Zotë Preçi, si mund të ndërhy Banka Qendrore në këtë situatë? Përveç sa përmendi kolegja, dhe unë jam pak më pesimist sa e takon mundësisë që ka banka jone shtetit për të ndërhyrë, për faktin e thjeshtë që kemi një ekonomi të dominuar nga informaliteti dhe qarkullimi i parave jashtë banke është një kërcënim qoftë për pjesën monetare, qoftë për pjesën fiskale të shtetit, të ekonomisë tonë. Mendoj që Banka e Shqipërisë me instrumentin e vetëm që ka nomen e interesit, do të ishte e dëshirueshme që të rezistonte sa më shumë, sa më gjatë për të mos rritur atë, sepse shtretimi i kredisë në kushtet kur ekonomia është anemike, siç është ekonomia jonë, kur besueshmëria e qytetarëve dhe bizneseve ndaj institucioneve është në nivelet më të ulta historike,
kuptohet që do të rëndonte mëtej këtë situatë. Ashtu sikur se dhe në aspektin fiskal, si përmendë kolegja, promovimi apo hedhja idesë dhe konsultimi idesë për të ulur të veshëne produkteve ushqimore në këmbim të ulljes informalitetit dhe mbështetjes shtresave nevoj mund të kontribonte, pra ka nevoj për një harmonizim më të mirë midis qeverisë dhe bankës qendrore në mënyrë që efektet të edukohet publiku, të edukohet biznesi dhe njëkohësisht efektet jenë sa më të ulta, sidomos në shtresat në rradhët e fundit të shoqërisë. Lloj, zgjidhja dhe e fundit, paga, edhe ajo minimale, paga shumë do të mbetet e njëjtë, çmimet rriten. Kjo besoj do të thotë që le të themi pagat zhvlerësohen. Nuk e di nëse jeni një orë me një reagim të kryeministrit Rama, ka pasur komente në rrjetet sociale në lidhje me rritjen e çmimeve dhe ka theksuar që në një farë mënyrë vendosin dhe tregje ndërkombëtare dhe pagat nuk mund të rriten se shteti falimenton si sudje. Çfarë mund të më thuash? Sa të takon pagave, unë shpreh ke qartë që në debatin, në diskursin politik, publik, në rrethet akademike e tjerë, nuk flitet për rendimentin e punës dhe nuk shihen pagat si derivat i rendimentit punës, por shihen si një vendimarrje arbitrare. Rritja e pagave është rishpërndarje nga një grup shoqëror në një grup tjetër, është e padyshueshme që të ndodhë dhe unë jam kundër kësaj rritje page, por që të mirë përdoret çdo lekë që shkon për paga, që të administrata të reformohet dhe të pastrohet nga ajo pjesë që është improduktive, mediokre e tjerë, është dëshirueshme. Ashtu sikurse dhe sektori privat duhet të kushtojë më vëmendje kapitalit njerëzor. Fakti që nga 100 milion euro apo më shumë që u ofruan vitin e kaluar si mbështetje për të ndërtuar efektet e pandemisë, nuk u përdor më shumë se 35-40%, tregon që respekti apo konsideratat për rendimentin e punës dhe për kapitalin njerëzor janë shumë larg edhe nga vetë komuniteti i biznesit. Kështu që çdo lloj fokusimi i politikave publike në arsim, në trajnimin, ritrajnimin, formimin profesional të tjerë është dëshirueshme si rruga më e rëndësishme për të rritur rendimentin, për rrjedhoj për të rritur dhe pagën. Ndërkohë sa takojnë pagës minimale dhe pagave në tërësi, indeksimi i tyre me nivelin e inflacionit të vitit para as do shmërur në një normë dhe nuk i bën nder qeveria as në punës dhe publik dhe as atyre pensionistëve duke bërë indeksimin. Thjesht përpiqet të ruaj nivelin e jetesës së tyre në krahasim me një vit më parë. Nuk kuptoj, zë për që edhe diçka kam me ju, pse ndodh në çdo moment në fakt që çmimeve të mriten, rriten, mirë po, paga shumë kjo si reflektim edhe i asaj se çfarë ndodh tregu ndërkombëtar, por asnjëherë nuk ulen ose të paktën nuk shkojnë në një nivel që kanë qenë kohët e fundit. Po pyetni mua. Po. Kjo është tregusi më i mirë i rregullimit të keq të ekonomisë. Do thotë që entet rregullatore që shërbejnë si garanci në raportet midis qeverisë, komunitetit biznesit dhe konsumatorëve nuk përmbushin si duhet punën e tyre. Në të njëjtën kohë, ndikon, sipas mendimit tim, edhe niveli i lartë i informalitetit dhe spekulimet në tregje. Është një lloj si vlerësimi që po bëhet Këshillimi Kombëtar se takon një numri çështë përfshirë dhe lejimi nëse jo të kanabisit mjekësor dhe praktikisht kjo shndërrohet në sinjal për grupe dhe shtresa të caktuara automatikisht që në transformimin ekonomie dhe pse nuk ka as vullnet politik, as bazë ligjore dhe as faturë financiare që këtë ndodhë. Kështu ndodhë dhe sa e takon në rritjes së çmimeve në tregjet ndërkombëtare dhe bartjes tyre në sektorin e brendshëm. Në të njëjtën kohë, duhet kuptuar që pa përdorimin e lëndëve alternative, lëndëve djegëse, mbi fjala, qeveria fare mirë mund të ulë, mund të heqë fare të veshën gazit lëndshëm për ta përdorur si lëndë alternative, ose mund të inkurajoj subvencionimin e sektorit të transportit publik, përsëri si mënyrë që rrunë balancat në tregje dhe minimizon efektet e krizës. E kuptoj. Dhe fundit, zonja Sheu, edhe së bashku, pra ju e përmëndët disi, zhvlerësimi pagës, pagat nuk rriten, çmimet që vjojnë të rriten, dhe asë njëherë nuk ndodhë në fakt që çmimet paga shumë të shkojnë në nivelin që kanë qënë një periudhë të më parshme. Pse ndodhë kjo? Po ta shohim edhe nga raporti i fundit që ka nxjerrë Eurostati, Shqipëria renditet në vendin e fundit, jo vetëm rajon, por edhe në vendet e Bashkimit Evropian, është pothuajse 4 herë më ulët e ardhura e shqiptarëve, që do të thotë pamundësi që ata kanë për të rritur konsumin apo për të aq më tepër për të menduar për të kursyer. Pra, përballë një rritje çmimesh, e cila nuk reflektohet në rritje e pagash apo rritje e pensionesh,
Po flasim për indeksime të pjeshme të këtyre të ardhurave me cilat tarët mbahen apo mundohen të sigurojnë jetesën e tyre. Flasim për nivellet ulta pagash, krahasuar edhe me vendet e rajonit, për të mos thënë dy fish më të larta i kanë pagat vendet e rajonit, përsa i përket të njëjtës fuqi vlerëse. Pra nëse do t'i vendosim në të njëjtin koeficient të blerjes mallrave dhe shërbimeve. Për mendimin tim është edhe e pamundur që qeveria detyroj bizneset që të rrisin pagat, por aq sa pamundësia që kanë ato për të reflektuar këtë rritje apo për ta përballuar një rritje tjetër pagash është disi edhe delikate, sepse është pamundësia mbajtje të këtyre situatave që kanë ndodhur pas pandemisë, lockdownit, që nuk i lejon të të kenë një rritje të menjëhershme të pagave, por është parashikuar një rritje graduale këtyre pagave, që shkon deri në indeksim të këtij infraksioni. E kuptoj. Faleminderit zonja Sheu. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe zotit Zef Preçi për këtë komunikim. Ju uroj një ditë mbar. Faleminderit ju. Ndërsa në këto momente përpara se të shkutemi në pak publicitet, vizitoni faqen tonë zyrtare në internet shqiptare.com, jeni me zhvillimet kryesore ditës herë pas here dhe në çdo moment pra keni mundësi që të njiheni duke shfletuar online në shqiptarja.com.